E kam parë xhenetin, thot, në ëndër afërsisht 70 herë dhe pres që Zoti i gjithësisë të ma mundësoj ta shikoj prap. Ebu Jezid El Bestami, njëri prej të parëve, Zoti e mëshiroft, e kishte nënën e tij të moshuar, të thyer në mosh, por ishte njeri që e respektonte nënën. Kujdesej për të në detaje. Thot një natë prej netëve, nëna e tij, unë kisha zakon, thot, që falja namaznate, por nëna e tij e thret, thot, du të flesh pranë meje. Dhe ashtu veprova, thot. Shkova ashtu si fëmia për nënën e tij, vendosa dorën time, thot, dhe ajo vuri kokën e saj. Më pas, thot, nisa pra t'i boja masazh shpinës, krahut, shpinës së saj. Thot, do t'i e zuri gjumi. Kam denj, thot, dorën time poshtë kokës saj, nuk dosha ta tërhiqja që mos e lëndoja. Thot, deri, thot, sa doli agimi. Pra nisi të zbardhte. Thot, atëherë u zgjua. Thot, ama dora ime ishte mpirë e tëra. Thot, po, nuk doja që t'ja prishja rahatin. E kur u zgjua, tha, o Allah, unë jam e kënaqur me Ebu Jezidin, o Allah, kënaqur me të. Subhanallah, thot, mendoj se Allahu i lartësuar ja ka pranuar duan. Unë, thot, disa dit kam pas dhimbje në dorën time, por ndjehesha tepër i lehtë, tepër i kënaqur, sepse nëna ime, thot, ishte lutur për mua. Dhe unë, thot, e kam parë xhenetin në ëndër afërsisht 70 herë dhe shpresoj e pres prej të madhit Zot edhe më shumë. Pra, ishte njëri që kujdesej për nënën, e respektonte nënën, i shërbente nënës së tij. Vlla im, motra ime. Vjen hadith profetit alayhis salam, kuptohet. Pra se xheneti, siç kuptohet për haditheve të profetit alayhis salam, xheneti është në këmbët e nënës. Ai respekton nënën tënde. Ai shërben asaj, ai përqafon atë, ai ja pudh duart nënës tënde. Nëse e ke gjallë, mos neglizho, mos e lër të t'ik pa e respektuar, pa e dashur, pa ju gjend asaj pranë, pa e ftuar atë që t'adhuroj Allahun e lartësuar, që t'fal namaz. Mos e lër të t'ik babai yt, nëna jote, pa qenë ata të kënaqur me ty, sepse kuptohet për një hadithit profetit alayhis salam se kënaqësia e Allahut është në kënaqësinë e prindërve. E nëse të ka ndëruar jetë, mos i lër këto nete, këto ditë të muajit Ramazanit, pa u lutur për ta që Allahu i lartësuar t'i fal e t'i mëshiroj. E lut Zotin e gjithësisë që t'na bëj prej atyre që i respektojnë prindrit. E lut Zotin e gjithësisë që t'na bëj prej atyre që e arrin kënaqësinë e prindërve, sepse kënaqësia e Allahut është në kënaqësinë e prindërve.